Familja Duraku në fshatin Damjan ka ndërtuar tre shtëpi të reja, mirë po problemi tyre është se nuk kanë energji elektrike. Këto familje energjinë e marrin vetëm nga gjeneratorët dhe kjo po u sjell telashe. Ata në vazhdimsi kanë bërë kërkesa në kompaninë KEC, mirë po sipas këtyre të fundit ky shërbim nuk ofrohet. Kam bërë kërkesë, dy herë kam bërë kërkesë. Kam bërë dy herë në Gjakov, pi Gjakov më kanë qënë Prishtinë. E në rrasat Prishtinës, e kanë këshyër, i në këthy më rapa, ma kanë qohë thirë e një më shkonë Prishtinë. Ata më kanë thonë, mundës me morë për trafës kryesorët. Këtu është edhe një kabel që vjenë, për trafës tjetër më afrë është. Po në të kabel më kanë thonë, më shmu kysh, se nuk ka rrugë që dhe përton kamioni. Edhe nuk i që sënë kushët kabla. Ndryshe, kyqja energjisë elektrike e familjes me vetë financim do i kushtoj rreth 14.000 euro, kosto kjo të i dhe lartë për ta. Me vetë financim, që shë e kom vetë një kompani private, në Gjako, punë dore me i kry këtë komplet, me tarë të ishtë, në thëtë, pinim më dhe dhe në 14.000 euro. Ne kemi tentuar të kontaktojmë edhe me zëdhënësin e kompanisë KEC, mirë po deri në transmitimin e kësaj kronike, nuk kemi arritur të marrim përgjigje. Ai s'u ka marrë ti një.